Britania e Madhe do t'i injektojë në banka 50 milion sterlina nga taksat, pjesë një plani shpëtimi që ka si qëllim të forcojë institucionet britanike të prekura nga kriza financiare. Zyra e kryeministrit e përshkroi paketën si një ristrukturim afatgjatë të sistemit bankar. Në bazë të planit, 8 do të jenë bankat më të mëdha të vendit që do të kalojnë përmes këtij fondi, çka është e barabartë me një shtetëzim të pjesëshëm të tyre. Ministri i Financave Alistair Darling deklaroi se Britania e Madhe dhe shtetet e tjera duhet të dërgojnë një mesazh të qartë për stabilizimin e tregjeve dhe fuqizimin e ekonomisë në këtë periudhë të trazuar. Vendimi vjen një ditë pasi një pjesë e madhe e bankave humbi pothuaj gjysmën e vlerës së aksioneve në bursë. Por ndërkaq, tregjet financiare në Europë janë në rënje të lirë. Në Paris, Milano, Londër, Frankfurt, Bruxelles, Vienë, Stamboll e Pragë u shënuan humbje nga 6.2% deri në 8.18%. Dramatike është situata edhe në tregjet aziatike, ku indeksi Nikkei i Tokios u hap me -10%. Një humbje e tillë nuk ishte regjistruar që në vitin 1987. Tërmet edhe në Wall Street, në Shtetet e Bashkuara, indeksi Dow Jones dhe Nasdaq është në rënje të lirë gjithashtu. Një shenjë qartë kjo mosbesimi ndaj premtimeve të kreut të Federal Reserve për uljen e taksave dhe normës e interesit.